Ndër të tjera, fotoreporteri Ukrainas ne ka treguar më tepër për fotografit, jetën e tij, por gjithashtu edhe filmin dokumentar. For me it's an honor to be here and to present. Për mua është një nder të jem këtu dhe të përfaqësoj fotoreporterët apo fotografët ukrainas të cilët po rrezikojnë jetën e tyre për të pasqyruar realitetin. Puna jonë është e bazuar në humanizëm dhe të bëjmë fotografi që njerëzit reagojnë. Është shumë i vështirë momenti i editimit të fotografive. Është i vështirë fotografimi këtyre momenteve. Njerëz të afërt të miqve tanë, të cilët janë të plagosur keq apo vrarë nga sulmet ruse. Sidomos kur fotografojnë fëmijët. Është e vështirë të shfletojnë këto foto sepse e rijetësojnë sërish atë moment. Unë jam rritur në qytet, afër Mariupol dhe tashmë është i zaptuar dhe prindrit e mi janë refugjat. Shpresoj shumë që një ditë të kthehemi në shtëpi. Filmi dokumentar i sotëm është bërë nga tre njerëz që kanë qenë në fushë betejë. Si fotograf kam qenë unë. Ky nuk është thjesht një film, por një dokument për krimet e luftës. Ndërsa vet ambasadori i Ukrainës ka treguar më tepër rreth ekspozitës. This exhibition was very important for us, for Ukrainians. Kjo ekspozitë është shumë e rëndësishme për ne. Siç e dini, çdo natë ne vazhdojmë të kemi sulme drone që sulmojnë. Shumë ditë nën qiell të vrentur, zymtësi e frikë në çdo skaj, me shpresën se edhe Ukraina do të jetë e lirë një ditë. Të gjitha vendet vijojnë me mbështetjen e tyre ndaj saj. Një jetë me fotografin. Jo thjesht si fotograf, por si fotoreporter, Roland Tasho vjen me një ekspozitë e cila të kthen pas në kryeqytetin e vjetër. Në kohën kur më shumë se ndërtesa, kishte natyrë e gjelbërim. Për më shumë rreth ekspozitës, na tregon vet fotografi. Kush e ndjen e quan dhe nostalgji, por në fund fundit fotografia, ky është mesazhi që e, është një dokument. Neve dhe harrojmë shpejt. Dhe kjo bën që të refreskohet me fjalë, edhe një herë, që të mos t'i kthehemi përsëri kohës së kioskave, të lanës. Prandaj i ka të dyja, dhe nostalgjin, dokument. Shumë ekspozita kam bërë edhe në mënyrën bardhezi, edhe me ngjyra, por njëkohësisht bardhezi, sidomos ajo periudha e errët ose si më thënë e komunizmit, ndërsa ngjyrat janë për të ilustruar edhe më mirë, duket më bukur me fjalë, si është lana tashi, si është pazari i ri tashti, edhe kjo është diferenca e këtyre dy kolorave.